Kamjemuaj që palestinezet i kanë lënë edhe pa ujë. Ka filluar të përhapet me të madhe kolera dhe fëmijët po vdesin nga ekja. Nënat e fëmijëve palestinez po i vorrosin fëmijët e tyre me duart e tyre, sepse kufomat në për Gaza janë bërë pjesë e gërmadhave të cilat, si pas njozve të këture qështjeve, pa. Do të kalojnë 80 vite duke punuar 10.000 kamion shlepera në dit për të hekur gërmadhat. Dhe, si kur qërshia e idhët mbitortën e helmuar, sot, hiq më larkë se sot, Ministri Izraelit i Financave Bazalel Smotrich thot tekstualisht se vdekja e 2 milion palestinezve në rripin e Gazës nga uria është e drejt dhe morale për ne, sepse, si që pretendon ai, po luftohet për t'i kthyer të burgosurit Izraelit. Me një fjalë, prapo e përsëris, historia në të ardhmen do të detyrohet të zbuloj terminologji të reja për të përshkruar atë që po ndodh në Gaza. Ju e keni quajtur detin e kuq, pika më nevralgjike dhe më rrezikshme në botë. Çfarë ndësie ka ky det, sidomos për Izraelin, Iranin dhe vendet e gjirit? A mund të ketë lidhje lufta në Gaza me koncentrimin e fuqive të mëdha në detin e kuq? Pyetje me rëndësi dhe shkurtimisht përgjigja ime është po me të madhe. Lufta në Gaza ndërlidhet ngushtë edhe apo sidomos me çështjen e detit të kuq. Për hir të shikuesve tanë, më lejoni që t'i kthehem qoftë edhe shkurtimisht fakteve historike, sepse ngjarjet të cilat ndodhin sot në botë dhe gjithmonë nuk mund të ndahen nga konteksti historik. Dhe për të kuptuar këtë që po ndodh tani, them se deti i kuq e ka një rëndësi strategjike dhe konsiderohet ndër detrat më të rëndësishëm për ekonominë botnore. Shtrihet tek oqeani. Unë ja u kam dërguar një dy foto që ti ekspozoni në ekrane, po patet mundësi, në mënyrë që të kuptohet. Ja, pikërisht në këto momente, po i shohim. Po, ajo vija aty që futet deti, andeje kemi detin e gjirit persik, pastaj Arabin Saudite dhe deti i kush që është një hyje deri lartë atje tek Sinaja dhe Izraeli. Deti i kush pra është një shtrirje e oqeanit indian dhe ndodhet midis gadishullit arabik, si që shohim, dhe kontinentit afrikan. E ka marrë emrin nga pamja e kuqërëmt e ujit, përshka këtë algeve të rallat të cilat rriten her pas here mugullojnë në detin e kush dhe dalin bi uj, si dhe përshka këtë reflektimit të dheut me ngjyrë tule të kuqe kuqërëmt dhe shkëmbive të kush koral që janë përre. Deti i kuq, i cili fillon me ngushticën poshtë të Babul Mendeb në pjesën jugore, zgjerohet duke shkuar për pjetë dhe përfundon të në pjesën veriore perëndimore në gjirin e Suezit, ndërsa në pjesën verilindore të saj përfundon në atë që quhet gjiri i Akabas, në të cilën ka të dislokuara ushtri, një brigada të shumta shteti i Izraelit. Është i gjerë 315 kilometra, 2000 metra është thellësia mesatare e tij dhe me një sipërfaqe 438.000 kilometra katror. Çfarë e bën pra të rëndësishëm? Po, pra kush rëndësia ekonomike? Po, e bën natyrisht rëndësia ekonomike dhe kjo rëndësi ekonomike nuk është vetëm e tanishme, por gjendja e tanishme është për shkak të rëndësisë ekonomike të cilën e ka pasur përgjatë
gjithë historisë. Është shumë interesant se deti i kuq përmendet edhe në librat e shenjt, në Kur'an të zëm, nëse jo në mënyrë të drejtë për drejtë, kur shpjegon Kur'ani rastin ngjarjen e faraonit dhe Musait, Mosisit alayhi salam, aludohet në detin e kuq, kur hebrejt dëbohen nga Egjipti, faraoni dhe kalojnë këndej gadishëllit të Sinas. Nëse e shikon situatën ose hartën aty, në brigjet e detit të kuq puqen me 8 shtete, Arabia Saudite, Jemeni, poshtë është në Afrikë, Somalia, Djibouti, Eritrea, pasaj është Sudani, Etiopia dhe lart e kemi Egjiptin, i cili e ka daljen e kanalit të Suezit. Shumë interesant është, zonja Bruna, se deri para hapjes së kanalit të Suezit, e mallrat të cilat kanë kaluar nga Evropa për në lindjen e largët në Azi dhe anasjeltas, ose janë detyruar të bëjnë rrugtimin për gjatë Afrikës, për rreth Afrikës, dhe të kalojnë pastaj të Gryka Gjibaltarit, të futen në Spanjë, ose në përmes detit të kuq, janë dalur lart në Akaba dhe nga të pastaj karvanet kanë kaluar Kasiria, Jordania, Turqia dhe janë shpërnda në Evropë. Edhe sot zhvillohet po i njëjti rrugtim i tregtisë botnore. Si pas statistikave të cilat i lezojmë, i disponojmë, 32% e ekonomisë botnore, e mallrave të që e përbëjnë ekonominë botërore, kalojnë në përmes detit të kuq. Është shumë interesante ta përmendim për shikuesit tanë se deti i kuq lidhet edhe me emra shqiptar të njohur në historinë e perandorisë osmane. Hadim Sulejman Pasha është njeriu, generali i ushtrisë osmane, i cili e rikthen detin e kuq në pronësi të perandorisë osmane, të cilën më parë e kishin pushtuar portugezët në vitin 1497. Më pastaj, edhe në shekullin e 19, Muhammed Ali Pasha Kavala, më saksisht djali i tij Ibrahim Pasha, pasi autorizohet nga babai i tij mbreti egjiptian shqiptar të shkojë dhe të shtyp lëvizjet vehabiste, të cilat po filtronin me britanezët dhe anglezët për t'u dhënë atyre në pronësi brigjet e detit të kuq në favor ose në kompenzim të krijimit të një shteti vehabist arab kundështar i perandorisë osmane. Ibrahim Pasha, ky shqiptar i madh, djali i Mehmet Ali Pashës, është ai i cili e kthen famën e detit të kuq, famë e cila që nga fundi shekullit 19 më pastaj, edhe pas rënjes së dinastisë shqiptare në Egjipt nga Gjemal Abdul Nasser dhe deri në ditët e sotshme, e ka ruajtur atë famë. Nga pjesa e muslimanëve, për shkak të